Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi doli këtë ditë në deklaratë për mediën e pranitë të prefekteve të zonës bregdetare. Klosi theksoi se turizmi në vendin tonë vjen duke probleme, por shtoi se qeveria është përpjekur që të minimizojë ato. Ai ftoi të gjithë qytetarët e 7 qarqeve që kanë dete ose plazhe të shkojnë në zyret pranë prefekteve dhe të njoftojnë për këtë situatë normale. Turizmi shqiptar ka përsëri një mal me sfida. Gjatë gjithë periudhës një mujore, së bashku me prefektët dhe drejt për drejt në leadershipin e tyre, në drejtim të komuniteteve turizmit, në çdo qark që ka vijë bregdetare apo korça në zonën e Pogradecit, kemi analizuar çdo centimetër të strukturave të menaxhimit plazhit. Risia e vitit 2019, në përputhje me strategjinë tonë të planit masave 365 ditore, për 365 masa, për të hapur Shqipërinë si tretin destinacion 365 ditor, kemi realizuar vendimin e Këshillit Ministrave, i cili kërkon një menaxhim krejt tjetër stacioneve të plazhit. Por, nga inspektimi i grupeve të punës, në ndërtimin e agjencisë zonave të bregdetit, është vërejtur një numër i madh problematikash. Mos harrojmë se në fillim të muajit qershor, kur ne filluam edhe inspektimin në të gjithë zonat e plazhit, kishim nivel minimal struktura të cilat funksiononin në kontrata me bashkitë e zonave bregdetare. Kishim numër të konsiderueshëm strukturash të cilat nuk ishin fare nipt në zyrat e gjendjeve të tatim taksë. Struktura të cilat funksiononin, merrnin para, vilnin para nga pushuesit në plazhet tona, por duke mos i kthyer asgjë në këmbim njësive të pushtetit vendor, por natyrisht pushtetit në përgjithësi të qytetarëve, duke shfrytzuar plazhet në mënyrë abuzive. Sipas Klosit, vendi ynë ka një rritje vizitorëve të huaj në krahasim me një vit më parë, ndërkohë shtojë se do shtohen shërbimet në bregdet, ndërsa thasen e rreth bregdetare shtuan në numrin e hoteleve ose ambienteve akomoduese.